Prindi do të shikosh ndryqim. Është si puna e një fëmije. Prindi nuk e sheh fëmin në rritje se është gjdo ditë. Kurse një huaj, i cili e takon pas 10 vjetës, pas 5 vjetës, e shikon atë fëmi se sa shumë është rritë. Dhe unë po ju marrë një shemë. Unë kam që një person i cili kam qenë në kontakt dhe në jetë aktive në gjdo qytet dhe fshatë Shqipërisë. Për para 10 vite, për para 10 vite, në qytetet dhe qytezat kryesore të Shqipërisë, duke filluar nga Gjirokastër, Berat, Saran, po Gradeci, dherë të Belqi, po Mara, po Tropoja, Po? Fuksi, Shiroka, Shkodra, Malësia e Madhe, po të shkoje në ora 6 të mbrëmjes, të dukej si gjendje lufte, Po errësirë, njëri. mbalt dhe tani qenë të rrugë. Po the qytetet vogla, Ishte po e ka pa dhe qytetet më të mëdha imagjinueshme, që janë. ishte, vetëm të mbaroj, ishte e pa imagjinueshme të shije kokër turisti të huaj në këto qytete. Sot, po të shkosh në këto qytete, duhet të rezervosh 3 muaj para hotelin, se nuk gjen dhëm hotelin nga turistit të huaj. Dhe këtë ndryshim e shikojnë shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë. Nuk e shikojnë as gjirokastritët që jetojnë gjirokastër, as beracit që jetojnë beracit. Jo se nuk e shohin, po nuk arrin dot ta bëjnë dallimin se kanë përjetuar çdo ditë. Ata kanë përjetuar dhe kur është bërë me tulla, me llaç, kanë tjerë ndërtimi, etj, etj. Shqiptarët që jetojnë jashtë e kanë mundësinë ta shikojnë si një kartolinë ndryshimin. Dhe unë absolutisht ndaj mendimin që socialistët, si specialistë që janë, e kanë sonduar shumë mirë situatën, që në emigracion do votohen më shumë se sa demokratët. Për 1 milion arsye. Pra, diferencia përqindja e votave PD PS do të jetë më e thellë në diasporë dhe në emigracion se sa në Shqipëri. E qartë. E Po, dyta, fakti që ka, le të themi, 40, sa është edhe njëherë tabele, sa janë të pakënaqur me qeverisën? negative 45,2. 45,2 në gjithsej, 45. Dgjoj. 46,7 Shqipëri, 41 në emigracion. Të jesh i pakënaqur me qeverisjen nuk do të thotë që nuk e votojnë qeverinë. Pse? Duhet di që një 20% e socialistëve janë pak naqur me qeverinë, Atë po se thoja. kur shohin shumë ministrat anonim, drejtor anonim, se ka një metodë tani që më mirë marrim një emër të panjohur, jo me profil të lartë, se nga profili lartë të rama Teknicien, u po? dojsh. Po, Me shumica kostë, e burrave dhe figurave me profil të lartë i përfunduan spak. Atëherë i po? gjeti këtë metodën, gjetë sa vajzat e reja, punësoj pa e njohur njeri, dhe kjo ka reakcion tek socialistët që kanë kontribuar me dekada dhe nuk e gjejnë veten në nivelet të cilët ata kanë aspiruar në karrierë. E qartë. Mirë. Vetëm diçka po, të vogël, se të kuptoj. Nuk kemi kohë. Personazhin të shumë vetëm i fendi shumë në 2005 socialistë pakënaqur është thonë sa liberishëm pushtet. Po pra, dhe shumë shkurtër, 41% që janë shqiptarë që jetojnë jashtë në emigrim, jo të gjithë votojnë, se ajo dhënia e të drejtës për të votuar nga jashtë ka marifete, duhet të jesh me dokumentacion të rregullt. Të edhe të deklaruar, gjithë po. Këta 500.000 veta që kanë ikur gjatë qeverisës së Ramës, pjesa më e madhe nuk kanë Nuk i kanë dokumentacion bërë të ende rregullt. letrat. Dhe janë ata që kanë ikur në 97-ën që janë gjithë me dokumenta, dhe ata janë presupozohet që janë Greqi dhe në Itali, në Greqi sidomos është pjesa më e madhe votues të majtas. E qartë. Po kanë dhe Mirë, struktura. Të lutem ecim me Pyetjen 5. pyetjen 5.